Mirë se vini me një video të ri, oj popullot. E popullotës. Mas mori mas arën e mi gjit rrypat. Qa që pes që në gjitëm rrypën kërë e glanë zirija. Po fort këta me gërë me rrypën. Mishë për video, bira. Shysh, më falj, nuk. Kena një pacient që të për mas që të kryt që të? Rrypat për shiesh. Ko shanca teorike dënorë, ti me vëzit, makin, pen, vendus. Rrypën e sigurisë. Do me thonë që t'kerë e kjena që një një mui, që një një mui e kjena, hira e porë që pëngjet rrypën të lorë të sëtër. Për video, hira e porë që pëngjet rrypën. Hira e tretë është që redoj edhe këtu të folë, si ti që o folë. Burë për të shpisë. Po, Allah, qëre? Allah dhe poftë. Do me thonë e kemi blirë këtë keti për punë të zhjirimeve. Glanci i ri është. Vesh një plakë ka pas? Një plakë ka pas. Nëse i di. Edhe ja u te ka një pa e ble. Hajde pa e vëzit mirë. Dy ere kesh vëzit. Dhe ere dhe por e kesh vëzit. Pe këshyra ashtë i mira ju. Tane... Dhe i ka të i të fulli. Se ti shish marë si. Po vëm, pjanë zanë frimë. Do me thonë, e kena bët gjoma të zibi kompet. Vetë, ja kena në gjitë. Ma shumë pore kena hargju të të fulje. Se sa me shku me... Me shku me janë ditë këtë këpëllet gjoma. Gjujnë të pesën, në bësë të kupi kjerë, gjujnë të pesën. Së është të vërtit... Shëfert, për ma budal, edhe njën kësëllë së në gjallë. Së është të vërtit që e këmë blinë me leje. Me leje. Lejen, se ka blinë. Jo, lejen kërë ka morë... Një qimë piki ka botë mësu. E plejnë atë qëto, edhe me qa bënd... Kushko gjoma me në gjitë, lirështë. Na jena kështu të përgjithshëm. Do që mjau gjuru dorsmen. Do që mjau gjuru videoklipet. Do që me bu photoshooting. Do që me në gjitë gjoma. Do që me tapasiro të kohë që aqa i dhuj. Për të të në kësi, kiliker jena. Kiliker? E për shëndë që aja të një bilgjës tem. Që te kryt doj? Kiliker. Që te kryt? Që te kryt? O, kryt! Kësu. A t'ja u ka të zeni fure që e një mama herë. Fure e furë, për të në qasë rrypën, se qasë e furë tërë që mujna mu të ranu. Bing! Që kjerë, të jam të hi në rrurë. Në rrurë e në të hi. Do me, uuuh, ba pjek me të dëji, edhe na e kem të dëji, edhe i në pjek në të dëji, ba pjek. Kish pas kohë një unë në luft. Edhe, a t'je në luft, ja kish pas, ja kishim pas prej gishtë. E daj të e kojt gisht, në o gisht, o gisht, o gisht, o gisht, ja përdaj komandon të Qaki, o më kam prej gisht, ja përdaj qëra ti ne ka e krytës për bëzohet të Shport jam i lodhër, i stër lodhër, i stër, stër, stër lodhër. O, këta qunat e rëzik që më bënën më shkujmë kësine. Dhe kjarë apush. E kini edhe ju që të problem në këshëm. Kondu dhe dhe ditëm për në këshëm a shëm që të vëzit normal, si mas minjëri. Ski as kjarë as kush dhe diftu e të brejt një kjarë që të torpe që a fut qështë dhe. E kini edhe ju që të problem veç që në të ti që të dojtë të lopë i mirë. Kusë do t'i malë bre, jam t'lodhë farë ta. Farë të lodhë, edhe në kështë u... U të me shku ma ngërë bëkë, në kujtë me shku ma ngërë. Në që të ka sa dush. Sko me këtë bëkë, këtë ka kifle veç. Ka ardhë ma ngërë bëkë, për më bu nërvës, për. Se si a ka unë a bukë, për këtina. Po që më ponë në kafë. Pa. Me në ju në krejtë. Cile apia që e për mas shumë ti? Ka kull. Qa që minë dilema për që ti e finë me Luizin. Qa që më me qafë Luizin në e po që e pasisë. Më me qafë Luizin me i e finë e kësha po që me tjarë. Në kanë orë dështi e që të në restoranë. Ku i e. Për të mërë dhe në ote. Që vi në marjeri. Në shumë respektive ta se një. Dërate moje e vëja. Dhe u më
se fi brate mu dhe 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 s'ki që jam morë përësin për ke dhe loj ki që jam morë përësin që është duhë t'i vëse ma mirë se na e din ka shqipen po jenë pësë u se të edhe që është vegan hajgore me ti e mërë zë t'i malë kërë shënë t'i vëse e kumës me ikë të në grauti t'i vëse me ikë po sa të sekund që të kuj vëllohi që që thuhet sërbështë jihin 3-3 gjoja që pa thuhet bje që pa thuhet e falsë me bjerë bëhet jo me kështë jo lave me kështë bëhet Ju jeni bonë. Ora. Mosu. Toj çaj do ky? Mosu. Më shih vetë rreka. Kënë që rrihesh do toj. Ne gzuva rrinë para. Për sa sekonda më një pikë. A vë shtim jo në i pi? Ja, në spoj. Ja, në mëj. Sa sekunda, nëse i pinu në edhe njëko me ta pa për kryt. Për kryt, për sa për thu? Sa sekunda për thu ti? Për sa për thu ti, sa për ma lënë ti një limit? 5 mëj. Për gjithë, kit X. Dyja ta njonën. Dyja për një herë, me një kryt. Dhe njonën, sa o për kësine? Për njonën sa? 8 sekunda. 8 sekunda për njonën. 8. Qa ta ta mëni? Qe, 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 Ti tek qyre dhëne? Në qënë qëtë... Një e se më posë qëtë. Në e se tek qyre? Po shalloj në qëj pizarë, sprit. Hajde. 3, 2... Ja më zëj. Se... E ti pëse s'mëj? Këta me pot një pip si me mitë kështëllë me qukë se. Se më popën buzën të. Si e qëj pinë? U dëpë qyre. Në qyre të gjesë të një. Kjo është çaj është 10 çe për mua është ok. Kemi ngrën buk. Jemi mbushur. Edhe. Çysh bëj jo? Rrëp të shpishi. Po jo se e lën gjys. Po fatim të ju bo, se kom e qit nga blen. A i bjerë kalu të tomën? Kaj, daj. Po, që në kalu? Aj, daj, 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 Dildoj ta bëj një foto. Del. Rej për ti. Del edhe ti, Donald, del. Del bre. Del, del, bërë ta jashtu nga Golden Zis. Del bre. Del se jashtu nga Golden Zis. Del, ja bëj ka një foto, del. Dej ma herët. Nuk e doraj ke, jo, për nuk e doraj ke të shqit patriotizm, shqit ke patriotizm, shqit ke patriotizm. Qërë, qërë ku i ka tje? Qërë ku i? Shumë është tëtës. Tëtës është. Ajde se janë shku. Shumë është tëtës. A të shkune e ndojnë, a të këshu, qa të bu. Shëndej pja u gëtë. Nga, hujnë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 jn
Që vijë, që në bëmë vlogës. Që këtë vijë? Shara pësë vënë. Së shru me paguti. Shmesh, se da shumë vagune. Bon, të tjetëri bankomat. Të vijen brën atje. Jo, valoj, shtë e kështë në zirë, anë të Përshë e farë vërë është, përshën? Për qatë atë njëri kam shësni, për qatë atë njëri? Anë, anë?
Zbën ashtë të veç. Ty që është dush? A, ne? Po më jetë ftyrë ose? Apo në qëtë kafe? Jo. Se? Qëtë kjo vici pagun? Që së në pagun? Dhe që? I pagun dhaja! A, këtë dhe? Shoferi në rrugë, më thonë, u do një shofer shumë ma i fort, që rrënë në stëf i lidhër, që nuk është shoferi pa regullë së kjo tjetëri. Erdhëm për shkësum, dhe të regullohet kam ramoni pak se ke pak keq edhe. Dhe që thashtë i nga të shku në banis, shkujna me flejtë se i nga lëvurë, rrëm 7, jo 75 kam pola. Shkujna me flejtë në përshu pak, edhe tani, shkimi ose të banis, ose për shkujna të studio, kena shesnima dhe unë, kena nej pak edhe bujmë nëj sen. Shimi kës me ta, se u lidhët kjo tjetërit, e kanë që u shpirët i gjinovin. S'po mjek, s'po më parcil. Ane, valla, pi morin për ditë si jalejen. Për nërma që i morin, valla, ujë s'kam fajza ta. Se qëhet kët, shka këtën, shqetësim, i shqetësim banurët në përbërë nëjësa. Papi, qëllë, hop, hop, hop. Papi Qullo! Papi Qullo! Qo ma ne vi? E, shimi, a i të doa, jë poth. Jë poth. Ush pak se o tegra, bëllë të shmire. Lëngë, të që shtë. E, do me thonë, gjë. Kjo qaq i pim që është dhe më thonë, lëllë, kjo këtë lëllë dhe të botë i pim, që? Që? Mos kesh. Po, është që lujt lëllë, se po shë... Unë e tash është në zirau, se në kjo është lëllë, dhe në i sjele, që? U për i njërë, i buuuu. Në mos e u për një rastin. Me shme anullu që dënohëtin se pasha familjen e bende i pishmën të njetën pare, nej se pare s'kavit dhe të mirë atjera e ka që që a shkru në majti kill me ose më dziglit ishkë që majtë atë ja, ma për pishtë më dziglit kill me, just kill me kishku në una e ma kishë bëni majtën kill me a më pëllqen figura për në masta a, jetë me ka për pjetë.